Mr. President, nice to see you, sir. Thank you, Greta. Ndërsa ndodhet në Argjentinë në kuadrin e punimeve të takimit të G20-s, presidenti Donald Trump rezervoi kohën për një intervistë për zërin e Amerikës. As you call out China as one of Ndërsa ju e quani Kinën një ndër vendet që po grabit Shtetet e Bashkuara, ndikimi global i saj po zgjerohet. Ata janë tashmë në Afrikën Veriore, po ndërtojnë një port gjigant në Pakistan, kanë marrëveshje madhore tregtie në Panama dhe Amerikën Latine. Kina e afrohet shumë gjeografikisht Shteteve të Bashkuara. A u zini besë objektivave strategjike të Kinës? Jeni disi shqetësuar? China, are you a little bit worried? Well, I think they're going to have less money than they have right now. Mendoj se do të kenë shumë më pak para se që kanë tani, për shkak të asaj që unë arrita. Na hyjnë tashmë 250 miliard dolar në nivelin 25%, pra do të përfitojmë miliarda e miliarda dolar. Plus unë mundem të dyfishoj këtë sërish, dhe ata nuk do të mundem kur të veprojnë si me presidentet e mëparshëm. E shikoni se që po ndodhë në Kinë. Nuk dëshiroj të veproj kështu, por tashmë ata nuk po ja dalin më aq mirë sa më parë. Pra sërish, mendoj se ne po ja dalin mirë nga tarifat. Again, I think that we are doing well. Ju do të takoheshit ose të paktën kishit ndërmend të takoheshit me presidentin Putin dhe tashmë e refuzuat. Nëse do të ishit takuar me të, cila do të ishte agenda juaj për takimin? You've declined to had you met with him? What was going to be on your agenda with the president? Well, I just said that, you know, frankly in light of what happened with Ukraine. Siç thash në ndritjen e zhvillimeve të fundit në Ukrainë me anijet dhe marinarët, thjesht nuk do të ishte koha më e mirë. Megjithatë, unë do të takohem me të. Mendoj se kemi një marrëdhënie shumë të mirë dhe mendoj se do të kemi një marrëdhënie shumë të mirë me Rusinë, Kinën dhe gjithë të tjerët. Mendoj se është e rëndësishme. Kështu që do të takohem me të në një kohë të përshtatshme. What do you think Çfarë mendoni se ka ndërmend Putini të bëjë me Ukrainën? Pse mendoni se i kapi anijet? I can't read his mind and nobody can and Unë nuk mundem të lexoj mendjen e tij dhe askush nuk mundet. Ai e di se çfarë dëshiron të bëjë, por ne nuk mund të lejojmë të ndodhin disa lloj gjërash. Kjo ndodhi dhe unë nuk mund të bëhem pjesë e kësaj. One of the issues of a global economy is climate change. Ndër çështjet e ekonomisë globale është ndryshimi klimatik. Tu po debatohet për këtë. Cili është pozicioni juaj për ndryshimet klimatike dhe se si kjo ka ndikuar ekonominë në mbar botën? Economy worldwide. Very simple. I want the cleanest air and the cleanest water on the planet. Shumë e thjesht. Unë dëshiroj ajrin më të pastër dhe ujin më të pastër të planetit. Unë dua ujë të pastër kristal dhe ne këtë e kemi. Ne kemi qenë shumë mirë me mjedisin dhe unë dëshiroj këtë. Por unë nuk do ta lë vendin pa punë, duke u përpjekur të ruaj disa standarde që ndoshta nuk kanë asnjë rëndësi. The country had a business trying to maintain certain standards that probably don't matter. Mr. President, nice to see you. Thank you, Greta. Thank you. Nice to see you. Thank you very much.